Vicharrados, Janine, Ganyu, Wafat, Aruki, Assalamu alaikum, Pariwa, the Pahoja, Manikusana, the first Hoshim Dichka, Aleyot, Moshkovi, Meshati, Rat, Flok, Assalamu alaikum. Manikusana, Moshkovi, Nukileo, Chimi, Shati, Rat, Flok, Shati, Rat, Mia, Shati, per Flok, the Totosht, Oshmir, per fame, Racha, Tot, Duker, Mat, Bukura, per Burat, Evet, Kurse, Tot, Moshkovi, nuk është e lejume që t'i shatirat flokt, por i len flokt në ngjyrën që Allah Azza wa Jall ja kalon. Në rast nevoje, nëse ai ka nevojë mi ngji flokt shoku se i ka shumë të bardha, ju kanë zbardh para vaktit, i themi domthon që lejohet fetarisht i lën me kon. Nëse do me praktiku sunet me i hekim të bardha, atë shkon blen pazar dikun kon edhe i lin flokt me kon. Kurse mi shatirat nuk është mirë që besimtari ta ban këtë veprim shoku se parimisht kjo është përngjasim me jo musliman, veprim të sin veprim se kanë bëu asnjëherë musliman të as nuk do ta bëjnë me lejnë Allahut. Dhe lus vllahun Faruk që do thotë nëse ka pyet dikush Farukun për këtë pyetje, ta këshillon që të mos e ban këtë vepër. Allahu e dha është mira në dunjë dhe në ahiret. Çka është kona? Nuk e kam të qort. Kona është do thotë një ngjyrë e cila shitet në plumb, është plumb, përzihet me ujë dhe bëhet ngjyrë për flokë. Haxhinejnët më herët për para dhe thate kanë përdor këtë ngjyrë për flokët e veta. Oshte e kuqe, e kaft, ka gjelbërt, ngjyrat ndryshme ka, që është dhe thate edhe shumë e shëndetshme për kimën e njerit. Ka shumë dobi shëndetsore ka në kanën. Dhe thate nëse merë lezon pak ma gjatë, kime pas e kanë është bëhet nga disa gjethe të veçanta, miren ato bluhën, bëhet plunë, për ati plunit të përzit me ujë dhe botë në gjyrë për flokë, që mbetet gjatë kohë ma gjatë se shatire. E ki pa ma herët nëse në për ato plakat, alatën a e zbatën, i kanë li gishtat, zakonisht, dhe thotë edhe flokët, si me në gjyrë të kuqe. Në, po. Po, që ajo është kona, që ajo në gjyrë i thënë kona. Arabisht i thënë el-hinna,